Mirë se vini në bregdetin magjik të Ionit, në resortin më elitar Green Coast, aty ku bashkohen arkitektura moderne dhe ofrohen shërbime unike të dedikuara. Glini tani në mënyrë të sigurt dhe të zgjuar vilën e apartamentin tuaj buzdetit dhe ne kujdesemi për menaxhimin e investimit tuaj. Green Coast Resort.